Tu ngjatjeta, uroj të jeni mirë, miq të dashur, jemi sonte për të folur për një temë shumë të rëndësishme, e cila me sa duket nuk është prekur masivisht nga ndjekësit dhe hulumtuesit e asaj çfarë është duke ndodhur në Shqipëri. Elisa Spiropali, ministra jone e jashtme, ka qenë për një vizitë zyrtare para 2-3 ditësh në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe atje ka bërë gjëmën. Sot Tirana i quan zyrtarisht shqiptarët në Maqedoninë e Veriut pakic. Dikujt mund t'i duket se kjo është vetëm një fjali, por në Ballkan fjalit nuk janë as pak të pafajshme, miq të dashur. Sepse shqiptarët në Maqedoninë e Veriut nuk janë pakic. Ata janë element shtet formues, janë 30% e popullsisë. Janë faktor politik, janë faktor historik, janë faktor stabiliteti dhe faktor kushtetues. Dhe për këtë status ata kanë paguar gjak, kanë paguar me burg, kanë paguar me persekutim, me përjashtim dhe me luftë. Kur Tirana zyrtare, dash më keq, ministria e jashtme, Elisa Spiropali, i barazon ata me pakicën maqedonase në Shqipëri, kjo nuk është diplomaci, miq. Kjo është një lojë shumë më e thellë. Ajo po bën një zhbërje politike. Ajo u heq shqiptarëve atë që s'ua ka hequr dot as Shkupi vet. Statusin. Dhe pyetja që lind sot është e thjeshtë, por e frikshme njëkohësisht. Cila është pyetja? Nëse shteti am i quan shqiptarët pakic, kush do t'i mbroj ata nesër? Kush do të flas kur t'u hiqet gjuha, kur t'u relativizohet përfaqësimi, kur të thonë se po kërkojnë shqiptarët shumë në Maqedoni? Kush do ta bëj këtë? Kjo fillon me një fjali, nesër vazhdon me dokumenta, pas nesër kthehet në një realitet politik të frikshëm, të cilin do ta paguajnë shqiptarët. Dhe sot, për herë të parë, pas shumë vitesh, nuk po na thonë këtë nga Beogradi, as nga Shkupi, këtë po na e thonë nga Tirana. Dhe për këtë duhet të flasim. Tani, me shpejtësi, përpara se ky vit të mbyllet, përpara se çështjet të relativizohen dhe përpara se çështjet të harrohen. Sigurisht, ajo që ka ndodhur është se Elisa Spiropali ka shkuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe i ka konsideruar shqiptarët të njëjtë me pakicën maqedonase këtu në Shqipëri. Sipas statuseve të fundit, censusit të fundit, ndjes, pakica maqedone në Shqipëri është 2000-2500 vet. Dikur ka qenë 5000 vet, tashmë është 2000-2500 vet, është rebeluar, ka patur shqetësim nga Shkupi zyrtar, kanë thënë se janë më shumë e kështu me radhë, por numri i tyre është një numër relativisht shumë i vogël këtu në Shqipëri. Sigurisht është tepër e rrezikshme ta mendojmë që ministrja e jashtme e Shqipërisë të bëjë një deklaratë të tillë dhe urgjentisht ne duhet të përpiqemi të kuptojmë se çfarë fshihet pas këtyre deklaratave të Spiropalit. Fillimisht duhet të përpiqemi të kuptojmë se kjo është një narrativ e cila normalizon narrativën e pakicës. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që barazimi i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut me pakicën maqedonase në Shqipëri i zhvesh shqiptarët nga statusi i tyre i shtetformimit. Pra, pushojnë urgjentisht menjëherë së qeni element shtetformues ashtu siç janë. Gjithsesi, kjo ndikon gjithashtu duke i kthyer shqiptarët nga faktor politik në çështje të minoritetit etnik në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe kjo është një lëvizje konceptuale dhe as pak një lapsus diplomatik. Ju e dini se Tirana luan prej kohësh për lojtarë të tjerë në rajon dhe ne ua kemi thënë këtë. Ju e keni parë këtë për gjatë 13 viteve të qeverisjes së rilindjes, por edhe në 34 vitet e fundit. Këtu në Shqipëri jemi shquar për diçka që e bëjmë mrekullisht. Diplomacia servile e poshtër për atë që quhet stabilitet rajonal fals dhe artificial. Deklarata
e zonjës Spiropali, të cilës unë sot i kërkoj në cilësinë e kreut të lëvizjes Adheu, i kërkoj të jap urgjentisht shpjegime për popullin shqiptar këtu në Shqipëri, në trojet shqiptare etnike dhe në diasporë. Cila ka qenë arsyeja zonja Spiropali që ju e keni bërë një deklaratë të tillë sot përpara fundit të këtij viti? Shqiptarët janë të zënë me festat e fundvitit, janë të zënë me Krishtlindjet, me vitin e ri, me baklavan, me hasuden, me revanin, me pilafin, me gjelën e detit. Por në Rogoz lëvizin çështje të mëdha. Sepse ju e dini që ujqërit kërkojnë gjithmonë mjegull. Dhe sa më e madhe të jetë mjegulla, aq më shumë lëvizin ujqërit për të kërkuar gjahun e tyre. Një diplomaci servile për arsye të stabilitetit artificial rajonal thuhet në zëra në korridorat e Ministrisë së Jashtme apo në korridoret e diplomacisë këtu në Ballkan. Deklarata shërben për t'i thënë Shkupit se dhe BE-s mos u shqetësoni. Tirana nuk do t'ju sjell dhimbje koke në rajon dhe Tirana nuk ka për t'ju sjell asnjë kokçarje. Mund të bëni me shqiptarët çfarë të doni sepse e keni garancinë që Tirana nuk do të lëviz. Madje Tirana shkon përtej kësaj dhe i quan 30% shqiptarë që kanë paguar me gjak dhe që futen në burgjet e Shkupit dhe të rajonit për luftën e tyre për në mbrojtjet identitetit kombëtar shqiptar, Tirana vjen dhe jep dozën e diazepamit, legzotanilit apo të qetësuesve të tjerë që sekti i njeh mirë sepse i merr me shumicë. Mos u shqetësoni. Tirana është me ju, nuk keni dhimbje koke. Pra Shqipëria, zyrtarisht me këtë deklaratë të ministres së jashtme, zonjës Spiropali, heq dorë vullnetarisht nga roli i avokatit kombëtar për shqiptarët në rajon. Pranon automatikisht status quo edhe kur ajo është e padrejtë dhe në kurrizë të shqiptarëve dhe të drejtave të tyre. Kjo, miq të dashur, përputhet fije për pe me linjën e vjetër jugoslave dhe me linjën e re serbe trashëgimtare të linjës vjetër jugoslave. Serbët ju e dini, po krijojnë botën serbe dhe Jugoslavinë e re në shekullin e ri, në shekullin kur unë ju a kam thënë dhe të tjerë miq të mi dhe të tjerë analistë u a kam thënë se po ridimensionohet bota dhe ne e kemi thënë këtë çdo natë. Për Pelazgo i lirët, të cilët i mbajnë shqiptarët në ethet e të shkuarës dhe të lavdisë historike, ndërkohë që tani që zhbëhet Shqipëria nga levat e Beogradit shqipfolse këtu në Tiranë dhe në Prishtinë dhe në trojet shqiptare, ata heshtin. Heshtin sepse detyra e tyre është që t'i mbajnë shqiptarë në narrativën e lavdisë false, si të ishte një ereksion fals, për të shkaktuar impotencë nacionaliste dhe patriotike për të zhbërë nervin kombëtar dhe për rjedhoj për të shitur të drejtat dhe interesat kombëtare shqiptare për llogari të Jugosllavisë së vjetër dhe të botës serbe të re. Kjo narrativ është identike me tezën e Jugosllavisë së vjetër, e cila thot shqiptarët jashtë Shqipërisë barabartë me minoritete dhe jo me një popull politik dhe një masë politike vendimmarrëse. Kjo është retorik e ricikluar me shumë kujdes dhe e përdorur historikisht për kë? Një, për Kosovën përpara vitit 1999, për Maqedoninë e aso kohë tashmë Maqedonia e Veriut përpara marrëveshjes së Ohrit dhe për luginën e Preshevës sot. Të shkretët atje, të cilët më shkruajnë çdo natë në Facebook e në WhatsApp, Kreshnik, për ne nuk do t'ja di askush, për ne nuk pyet askush. Një tjetër gjarpërim dhe një tjetër helm nga kjo narrativ e zonjës Spiropali është heqja totale e përgjegjësisë së Tiranës. Sepse nëse shqiptarët janë pakic,
çdo padrejtësi ndaj tyre konsiderohet çështje e brendshme e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne në Tiranë jemi të zënë me gjelin e vitit të ri dhe me baklava. Shqiptarët janë në mesin e oqeanit të shitur të braktisur, ndërkohë ata u krijojnë iluzionin disa sharlatan që i mbajnë të ngrehur me narrativa nacionaliste false që vinë nga mira vitet e shkuara të shqiptarëve, por askush nga këta historian apo nga këta patriot të mëdhenj të cilët kanë në dispozicion televizionet kombëtare nuk flasin sot se si po ushiten shqiptarët llogarisë së re të Jugosllavisë së vjetër dhe të Serbisë së re. Kush përfiton nga kjo narrativ, vëllezërit e mi shqiptar? Pas një diskutim, përfituesit kryesor janë elitat maqedonse nacionaliste, sepse ulet presioni për barazi reale ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonë. Shqiptarët trajtohen si një problem administrativ dhe jo si një faktor shtetformues shtetëror. Dhe ky është qëllimi. Sigurisht, faktorët ndërkombëtar kërkojnë qetësi, kërkojnë drejtësi, jo drejtësi, por qetësi. Kërkojnë stabilokraci në vend të demokracisë, sepse ata kanë llogari të tjera. Ata nuk duan zhurmë, ata nuk duan qamet, sepse nuk duan në këtë moment që të ketë dhimbje koke për ta. Ata që kanë pushtet personal, por jo vizion kombëtar. Pra shqiptarët në këtë status të ri mund të kenë pushtet personal, por jo një vizion kombëtar. Dhe kjo narrativ i mban në rolin e ndërmjetësit, por jo në rolin që duhet kenë dhe që është roli i përfaqësuesit real. Përse është e rrezikshme kjo tezë e zonjës Spiropali, e cila ka përfituar nga momenti i fundvitit për të larguar dhe për të mbuluar me mjegull hatan e madhe që ka bërë në Shkup dhe që e kanë fshehur pjesa më e madhe e mediave këtu në Tiranë. Është e rrezikshme kjo tezë e Spiropalit dhe e shefit të saj Edi Rama. Ju e dini, ata as në tualet nuk shkojnë pa lejen e Edit. Jo më të bëjnë deklarata të tilla ku relativizohet çështja kombëtare shqiptare. Vëllai i madh Edi ose Skënderbeu i Mamicës Elis është dirigjenti i madh i lojës së vogël të fshehur në mjegull. Sot relativizojmë statusin e shqiptarëve, nesër relativizojmë gjuhën e tyre, pas nesër relativizojmë territorin dhe në fund relativizojmë vetë ekzistencën politike të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. A e kuptoni se çfarë po luhet? Dhe historia e Ballkanit është plot me këto detaje gjuhësore të cilat u kthyen më pas në tragjedi kombëtare. Kjo nuk është gaf, të ndashur miq. Kjo është zhvendosje narrative. Jo për interesin e shqiptarëve, por për komoditetin e pushtetit dhe të stabilitetit rajonal, të cilin Mamica dhe Skënderbeu, Rama dhe Spiropali duan t'u ashesin ndërkombëtarëve sot në mënyrë që t'u tregojnë atyre se këta janë faktorët e stabilitetit dhe se larg qoftë nëse preket roli i tyre stabilizues, qetësues dhe relativizues, mund të na vinë lojtarë të tjerë agresiv, nacionalist, ksenofob, të cilët mund të destabilizojnë Ballkanin. Ndaj ju lutem na mbroni prej tyre, sepse ne jemi gati të kthejmë shqiptarët në narrativën serbe të re dhe në atë jugoslave të vjetër, vetëm e vetëm që të na jepni amnisti për hajdutërinë e Ballukut, për grabitçarinë e Edi Ramës dhe të sektit të Ali Babës dhe të 40 hajdutëve të cilët
po zhbëjnë sot shqiptarët, zyrtarisht. Dhe në emër të Ministrisë së Jashtme dhe jo në emër të ndonjë karagjozi i cili përfaqëson rilindjen në skutat dritë paka të sektit atje ku nuk ka ndonjë pozicion shtetëror. Jo, kjo narrativ projektohet dhe mban vulën e Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë si për t'i thënë ndërkombëtarëve jemi gati të vulosim jugoslavizimin e Ballkanit në emër të stabilitetit të re. Çfarë duhet të dim? Çfarë duhet të dim? Duhet të dim, miq të dashur, se pa asnjë diskutim, 30% e popullsisë së Maqedonisë Veriut të shndërrohen në pakicë etnike e ngjashme me pakicën maqedone në Shqipëri është e tmerrshme, kanë dhënë shumë gjak për statusin. Kanë dhënë shumë vuajtje, kanë bërë shumë burg, janë keq trajtuar masivisht. Dhe pas një diskutim, tentativa për të shitur stabilitet të rem nga Spiro Pali dhe Edi Rama është një stabilitet i rem, i cili po përdoret fatkeqësisht kundër shqiptarëve sot. Në këto ditë të errta ku shqiptarët janë tërësisht të braktisur dhe të shitur. Ndërkombëtarët mundet të jenë lobuar nga serbët, ose serbët kanë sot nevojë të linçohet, të reklamohet dhe të promovohet ideja mos hapni tema etnike, por ruani stabilitetin e rajonit. E ç'të keq që ka të ruhet stabiliteti i rajonit dhe shqiptarët të marrin të drejtat e tyre si element shtet formues 30% i popullsisë Maqedoninë e Veriut, por Ballkani është i rrezikshëm. Dhe sot i paralajmërojmë të gjithë lojtarët që luajnë ndyrë me fatet e këtij populli fatkeq. Stabiliteti pa drejtësi nuk është qetësi, miq tanë ndërkombëtar, por është një konflikt i shtyrë. Heshtja e Tiranës është dobësim i pozitës së shqiptarëve në Ballkan, dhe kjo nuk është në interes të aleatëve të tyre të mëdhenj. Tirana është duke legalizuar sot me vulën e Spiro Palit dhe me miratimin e Skënderbeut të saj, shefit të rilindjes Edi Rama. Tirana po legalizon sot zyrtarisht tezën e Shkupit. Vetëm 3 ditë më parë, ajo ka bërë këtë zyrtarisht. Ajo që Shkupi nuk ka guxuar ta bëj hapur, e thot sot Elisa Spiro Pali në emër të reciprocitetit. Dhe ky është një precedent jashtëzakonisht i rrezikshëm diplomatik, të cilin ne do ta paguajmë fort. Sot fjalë, sot deklarata të Elisa Spiro Palit në dukje si përfaqësore të pamenduara mirë, ndoshta dhe ndonjë lapsus. Nesër dokument zyrtar. Dhe çdo deklaratë sot kthehet nesër në dokument zyrtar dhe pas nesër shndërrohet automatikisht në argument ndërkombëtar. Dhe kjo është arsyeja përse gjuha diplomatike nuk është një armë, nuk është një detaj, por është armë strategjike e cila përdoret për të konfiguruar interesat kombëtare të një populli apo të një kombi, veçanërisht në ditë të rrezikshme si këto. Elisa Spiro Pali, vëllezër dhe motra shqiptar këtu në Shqipëri, në diasporën, Lugin, në Iliridën tonë të dashur, të cilës unë sonte u kërkoj falje me shpirt për ulësisht. Nuk ju kemi dhënë vëmendjen që meritoni. Po, ju më keni kritikuar dhe unë e pranoj. Po kemi qenë të shpërndarë, nuk po justifikohem. Po ne ju kemi harruar dhe ne meritojmë të gjitha shuplakat e botës. Sepse po të mos ju kishim harruar ne këtu në Tiranë, por tradhtia është aq e madhe
Sa ku të hapër ndahemi më parë, atë shohim si po na vjedhin mit, grurin e mbetur në këtë oqean të madh kombeve. Qeta e Alibabës me 40 hajdutët, atë shohim si po rrezikohet Kosova, a shqiptarët e Luginës, a shqiptarët e Shqipërisë, a shqiptarët në diasporë, a shqiptarët në Shkup. Po ta kishim ne vëmendjen tek ju, ashtu siç duhet, dhe ashtu siç e meritoni, sepse për mua jeni njëra prej llokmave më të pashme. Jeni tatuazhi më i bukur tek shpatulla e Shqipnisë, ju shqiptarët e Maqedonisë. Të gjithë shqiptarët i keni vëllezër dhe motra. Ju keni një lloj përcillni një lloj dëmshurie, e cila don dhe meriton trajtimin e duhur nga Tirana. Edhe një herë ndjes nga unë Kreshnik Osmani, për ulësisht që nuk i kemi patur shumë mendjen atje tek ju, sepse po ne ta kishim patur mendjen tek ju, po ta kishim patur të gjithë radarët të drejtuar në Shkup, në Tetov, në Gostivar, në Kumanov, në Çajir, e jo vetëm, nuk do të guxonte Elisa Spiropali të bënte akrobacira të tilla në Shkup, duke i dhënë vulën në emër të qeverisë së Republikës Shqipërisë, në emër të shtetit am, i cili duhet kujdeset. Shteti am është gjiri që mban foshnjën kur uritet qanë dhe lebetitet. Nuk është gjiri i helmuar i nënës, i cili helmon foshnjën e tij. Shteti am duhet mbrojë shqiptarët kudo ku janë, por Elisa Spiropali shkoi në Shkup dhe vulosi me vulën e shtetit am, me gjirin e shtetit am, projektin rajonal shqiptarët si minoritet. Dhe kjo deklarat nuk është e izoluar, miq shqiptar. Ajo lidhet me një linjë të qartë historike, rajonale. Kosova e para viteve 1999 dhe narrativa ju e dini cila ishte. Shqiptarët janë një pakicë që kërkojnë shumë, që janë këta shqiptarët. Rezultati kush ishte? Represion, dhunë, dajak, konflikti armatosur, shkatrim dhe spastrim etnik ndaj shqiptarëve dhe përrjedhoi edhe genocid. Hallka numër 2, qëllimi real, shqiptarët, do me thënë bashkësi etnike, jo shtet, jo popull, shtet formues. Dhe deklarata e Spiropalit i shërben krye kput kësaj teze. Hallka numër 3, Lugina e Preshevës, trajtohet sot si pakicë pa të drejta, pa mbrojtje nga Tirana dhe pa presion ndërkombëtar. Nesër, i njëjti skenar aplikohet me të gjithë shqiptarët kudo. Projekti i madh kush është? Projekti i madh, më vjen keq u a them, është Ballkan, pa çështje shqiptare. Objektivi i pashpallur është shqiptarët të jenë të shumt, politikisht të pafuqishëm dhe pa një kauz të përbashkët për ta. Kjo arrihet vetëm nëpërmjet një mënyre, duke i quajtur ata kudo minoritet dhe duke mos i quajtur askund shumicë. Kështu realizohet kjo me shumë kujdes. Çfarë ndodh? Dhe ku shkojmë me këtë? Shkojmë në dhënien e licencës për diskriminim institucional, për mohimin e gjuhës shqipe, për përkatësinë etnike, shprehjen e përkatësisë etnike për arsye të frikës, pra, mos deklarohet nga shumica shqiptare, sepse ajo konsiderohet si kërcënim për identitetin shtetëror maqedon. Konsiderohet si rrezik për federalizim ose ndarje territori, dhe kjo ka sjell dhe do të sjell edhe në të ardhmen politika
asimiluese dhe represive, sidomos ndaj zonave të shqiptarëve. Mësimi i gjuhës shqipe deri vonë. Për dekada, gjuha shqipe nuk ishte zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Gjuha shqipe ishte e goditur në zemër të saj. Administrata, gjykatat dhe policia funksiononin vetëm në gjuhën maqedone. Dokumentet shtetërore nuk pranoheshin në gjuhën shqipe. Shqiptarët në Maqedoni e dinë këtë. Sepse ata trajtoheshin si qytetarë të dorës dytë. Tashmë vjen licenca nga Tirana, ktheuni tek narrativa e vjetër, se nuk keni të bëni me element shtetformues 30%, keni të bëni me pakicë kombëtare. Kjo sjell edhe një licencë tjetër, licencë numër 3 për diskriminim institucional. Në qoftë se dikur shqiptarët janë përjashtuar, diskriminuar sistematikisht nga ushtria, policia, shërbimet sekrete, gjyqësori, administrata e lartë shtetërore dhe postet me pozicion dhe postet pozitat sensitive, të ndjeshme të shtetit. Vazhdimisht janë përballë me persekutim politik dhe policor. Vjen Elisa dhe rinovon licencën e saj, që kjo të vazhdojë sërish. Sepse ju e dini çfarë është bërë me shqiptarët në kohën e Jugosllavisë, e dini se çfarë është bërë në vitet 90, e dini se çfarë është bërë përpara konfliktit të 2001-shit. Arrestime politike, procese gjyqësore të montuara të padrejta, dhe sot ka ende njerëz të cilët janë në burgje dhe po paguajnë shtrenjtë braktisjen e tyre dhe tradhtinë e madhe, dhunë policore në zonat shqiptare, ndalim simbolesh kombëtare shqiptare. Elisa Spiropali vjen sot dhe e rinovon këtë licencë për gjithçka ka ndodhur ndaj shqiptarëve në të shkuarën dhe që me gjak e rikthyen dhe fituan diçka nga të drejtat e tyre. Ministria e jashtme e shtetit Am shkon dhe licencon qeverinë e Shkupit që këta 30% element shtetformues të Maqedonisë janë një lloj si 2500 Maqedonas që janë në banor në Republikën e Shqipërisë. Të kuptojmë miq, çfarë duhet kuptojmë me kujdes përpara se t'i vëmë kapakun kësaj historie të tmerrshme, e cila po investohet jo rastësisht nga qarqet thellësisht anti-shqiptare. Kanë synime të mëdha miq, shumë shkurt, po ja përmbledh në disa pika. Është shumë për të folur, mund të flasë deri nesër mëngjes, por do t'ja përmbledh shumë shkurt. Synojnë të bëjnë barazim social viktim shtet. Kur thuhet ose nënkuptohet që edhe shqiptarët i kanë persekutuar minoritetet, një lloj si të tjerët. Serbia fiton, çfarë fiton këtu? Relativizimin e krimeve të saj historike në Kosovë, në Preshevë dhe në Sanxhak. Këto janë përfitimet, shumë shkurt po e mbyll, përfitimet e Serbisë nga shërbimi i Elisa Spiropalit me narrativën e re, shqiptarët pakicë etnike në Maqedoninë e Veriut. Legjitimon narrativën serbe për Kosovën. Elisa ka legjitimuar narrativën serbe për Kosovën. Si e ka bërë këtë? Nëse shqiptarët flasin tashmë për të drejta, pse nuk i zbatojnë ato të drejta edhe për minoritetet e tyre? Narrativa e Spiropalit çfarë bën? I jep municion diplomatik Beogradit. Përdoret në Bruksel dhe në organizatën e Kombeve të Bashkuara nga Beogradi dhe nga Vučići për të thënë që standardet që po zgjidhen janë selektive. Goditje indirekte në zemër të kujt? Të pavarësisë së Kosovës. Kjo zhbon dallimin thelbësor
ndërmjet shumicës së shtypur dhe minoritetit të mbrojtur. Fakt historik, shqiptarët në Maqedoni ishin shumicë rajonale e shtypur, ndërsa minoritetet në Shqipëri kanë patur njohje, shkolla, njohje të feve të tyre, të besimeve, të traditave, të gjuhës dhe të gjithë elementeve të tyre etnik. Narrativa e Spiropalit çfarë bën? I barazon pa drejtësisht këto dy realitete dhe fshin kontekstin kolonial jugoslav apo të Serbisë. Duke e fshirë këtë kontekst kolonialist të Jugoslavisë, Elisa Spiropali i bën drejt për së drejti një dhuratë të çmuar në këto kohra të rrezikshme Serbisë dhe Beogradit. Serbia del automatikisht më pak shtypse se sa çka qenë realisht. Dhe kjo ndihmon automatikisht dhe në projektin serb Ballkani i ri pa përgjegjësi historike. Serbia për të gjithë luftën e saj po e bën që të fshi të shkuarën historike dhe po punon fort për atë që quhet amnezia historike. Nuk ka ndodhur ndonjë gjë e madhe, ka ndodhur ca luftra, ka ndodhur ca njerëz që kanë qenë të mërzitshëm, siç thonte Radovan Karadzic, krye kriminali i Serbisë, shefi i makinës vrasëse të Slobodan Miloševićit, Radovan Karadzici, kur fliste për spastrimet etnike në Bosnjë, në Serbi, thoshte, popull të mërzit, të nxehur, në mërzitje sipër, në nxehje sipër, njeriu mund të bëjë gjitha. Kjo e ndihmon nevojën e Serbisë për amnezi historike, zhvendosjen e debatit nga krimet në balans narrativesh. Kjo balans shkon vetëm kundër shqiptarëve. Sepse kur një zyrtare e lartë shqiptare minimizon persekutimin e shqiptarëve jashtë kufirit dhe nxjerr në pah problemet e minoriteteve në Shqipëri, Serbia fiton kohë, heshtje dhe konfuzion diplomatik. Kjo është një goditje direkte ndaj faktorit shqiptar rajonal. Sepse ajo dobëson pozicionin e shqiptarëve në Maqedoni, i lë ata pa mbështetje morale nga Tirana, forcon tezën maqedone dhe serbe që shqiptarët ankohen kot, për ta mbyllur. Pse kjo tezë është veçanërisht e rrezikshme tani? Një, sepse jemi në një moment të rikonfigurimi gjeopolitik, siç ua kam thënë, SBA, Rusi, BE, po ndajnë zonat e rajonit, zonat e influencës në rajon. Jemi në një moment të rihapje të dosjeve historike, jemi në momente të tensioneve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Dhe në këtë fazë, çdo fjali publike përdoret si dokument politik. Kërkoj sot për Elisa Spiropalit zyrtarisht të jap shpjegim për të deklaratë të saj nëse është lapsus, gabim apo faj, dhe për secilin prej tyre do t'i jap llogari shqiptarëve dhe historisë. Kaq kishim për sonte, pjesën tjetër të zhvillimeve ju e dini. Si gjithmonë, ato vijojnë në numër në ardhshëm.